Ish-banori i edicionit të katërt të Big Brother VIP, Olsa Bazi, ka qenë së fundmi i ftuar në Top Albania Radio, ku ka komentuar katër finalistët e BBV 5. Sipas tij, Mateo, Selin dhe Rogerti e kanë kapur finalen e madhe me Mirin. Ai shton se secili prej tyre e meriton fitoren, por më shumë Miri. Abazi shprehet se këngëtari i njohur ka treguar fisnikëri dhe qytetari. Çfarë po ndodh? Brikena Selmani shpërthem në rrjetet sociale, shifra që po habit të gjithë. Pjesë nga intervista. Unë mendoj se të gjithë e kanë kapur finalen me Mirin. Në këtë finale me Mirin e kapur, Mateo, Rogerti dhe Selin. Këtu dalim te pyetja që ti mendon se e meriton Miri. Secili prej tyre e meriton në fund të ditës, e them sinqerisht këtë, por për disa arsye plus e meriton Miri. Mua më duket një djalë fisnik, një djalë qytetar dhe i pjekur. Është një artist që bashkë me West Side Family, me çunat, me të jashtëzakonshmin Flori, kanë krijuar një ngjyrë totalisht të veten në këngën shqiptare dhe në art.